Përgati 3 orë përfaqësues të forumit trinor të Partisë Demokratike të Shkodrës janë mbajtur në ambientet e komisariatit të policisë Shkodër. Shkak për këtë është bërë protesta rreth një javë më parë përpara gjykatës së apelit në gjyqin e 11 kuksianëve. Tre përfaqësuesit e ndaluar të FRPD-s ishin Arvid Bushati, Ergysi Vziku dhe Besian Zaja. Kryetari i FRPD-s Shkodër, Arvid Bushati, është shprehur se nuk ka bërë asnjë vepër penale. Situata si kjo sot më duket sikur janë në kuadrin e shfaqjes së rrallës. Në dy vitet e fundit ku un jam në postën e kryetarit të forumit trinor të Partisë Demokratike Shkodër, është disa ta herë që ne përballen në kashi provokimeve të tilla. Shoqërimi jonë në mes Shkodrës, në pedonalin e qytetit Shkodrës, duket sikur ishte gati një kashillëk i gjithë rinisë shkodrane dhe gjithë popullit të Shkodrës. Vlerësimi se ne kemi bën një vepër penale, ku thjesht janë disa pamje të siguruara nga vetë policia nga policia e Shkodrës, ku janë disa pamje që ne jemi duke hedhur disa shashka, vlerësimi i këtij veprimi si një vepër penale duket absurditet i rrallës. Unë besoj se provokimet e tilla dhe forma presionit të tilla si kjo sotmja, por jo vetëm, edhe format e tjera presionit, si mua në kuadrin e kryetarit në cilësinë e kryetarit të forumit të trinor të Partisë Demokratike të Shkodrës, por çdo demokrati duket sikur nuk dojnë vend, edhe absolutisht ne do jemi gjithmonë në përputhje dhe në përkrahje të shkodranëve dhe të drejtave të tyre. Përderisa deputeti Bardh Spahia u shpreh të rinjt do të kenë mbështetjen maksimale të Partisë Demokratike dhe se nuk do dorëzohemi përballë kësaj bande që drejton vendin. Nga ana tjetër, unë duhet t'i siguroj qytetarët shkodranë të rinjt në veçanti që do të kenë gjithmonë mbështetjen maksimale jo vetëm të deputetëve të Shkodrës, por edhe të gjithë strukturës Partisë Demokratike në çdo iniciativë të ndërmarrë nga ato apo nga cilido qytetar i tyre kundra veprimeve banditeske të kësaj bande kriminale që sot drejton vendin. Për deputetin Romeo Gurakuqi, djemtë e FRPD Shkodër morën pa të drejtë, ndërsa akuzohet edhe ministrin e drejtësisë Tilda Gjonaj, e cila sipas tij nuk mbron drejtësinë. Janë marrë mu në pjacën e Shkodrës tre djemtë idealistë të forumit rinor të Partisë Demokratike, tre djemtë tanë, të cilët janë shoqëruar pa një mandat caktuar qartë. Në fakto, jemi në një vend ku nuk kemi një ministre të drejtësisë që mbron drejtësinë, mbron strukturat, jemi një vend pa një gjykatë kushtetuese dhe gjithçka është e mundshme. Pak ditë më parë, gjykata e apelit Shkodër liroi 7 nga 11 kuksianat e arrestuar pas protestës kundër pagesës në rrugën e Kombit, duke mbajtur në qeli vetëm 4 prej tyre që rezultonin me precedent penal. Përgjatë gjyqit, të rinjtë e FRPD-së Shkodrës protestuan për lirimin e tyre.